Sulejmani alejhi salatu ves selam tha, Rabbi gfirli, o Zot m'i fal mua, ve hebli mulken dhe ma jep mua një pasuri, shiko çka ka lyp Sulejmani, ma jep mua një pasuri që nuk do ta ketë askush mas meje atë pasuri, la jenbegi li ahadin gajri, askush mos ta ketë min badi mas meje. Inneke entel vehhab, sepse ti je dhanës, dhuratë i japish gjana, ti je dhanës Allahut i tha. Allahu xhalla xhelaluhu ja dha të folurit gjuhët e të gjitha shpenzve, me i fol, edhe i dha Sulejmanit me fluturue me flutaraken e tij me erë, Si droni i sotëm që e kanë shpik, ku doje me shku Sulejmani me shërbye popullin e me ju udhëzua.